Që janë, i kina riprodu disa herë. Për ndryshe edhe Gjestin e ke vesh Gjesti ka nga fillimi deri në fund. Dhe mos ka fundi, kur na hekën këtë logot e din shëndrit, do e hekën këtë logot edhe fillum na m'ja çu edhe boksericat, edhe shorcet, edhe majicat, këtë komplet, i marrë ke këshërke, e dike që të preme për të janë ekstra, po dhe këtë kush mi ka çu, si jam e ke mendja që kësi. Po Gjesti ka qenë shembull për krejt, kështu që unë jam shumë falimderuese për kohën që ka qenë atje që ka bo marketingu për neve. Po. Gjestin, Shëndritin, Lumbardhin, Që shumë ka qenë, shumë, Bejtin, shumë, shumë, shumë. Kush kanë qenë emrat tjerë që i Toni, keni? Toni ka qenë, Toni. Labi ka qenë, Blerando. Klodi ka qenë, jo Blerando se kemi Blerando. A jo, qenë. Klodi, Klodi. Klodi ka qenë, Thomas, Ka shumë, Benita ka ka shumë. qenë. Benita, po. Kanë qenë shumë se tash me mi haruna një. Po. Po dhe mos t'i përmenim, po të gjitha janë edhe në rrjetet Ne sociale. në fillim e kemi kur para 2 vjetëve e kemi mbështet shumë Vesën, Smolicën. Edhe e di që kur kanë hi mrenda, ka hiket me produktet tona. Edhe 4 ditë ka met vetëm një partner, ka se se kanë hi Se ja mrenda. kanë lënë. Okej. Po, këto janë rregulla. Rregullat kësaj, po edhe mandina e gjyna se ka met desh. Po. Blerin, të kthehemi pak te Blerina. Ta lëm pak bukur anash. Çfarë shefi je? Po du me ditë, dizajnerat i ki shumë profesionale dhe ato e bojnë.